Lëvizja socialiste për integrim, Dega Durrës, është prehur në lidhje me rihapjen e aplikimit për qytetarët, të cilët nuk kanë mundur që të regjistrojnë dëmet e banesave të tyre pas tërmetit të 26 nëndorit të vitit të kaluar. Me anë të një postimi publikuar në faqen zyrtare të LSI-s në Facebook, ajo e ka cilësuar si skandal faktin që si pasaj punonjësit e administratës së bashkisë në Durrës janë të favorizuar në këtë proces dhe të parët që marrin grantin e dëmshpërblimit. Teksa me qindra banorë të Durrësit kanë bajtur rallë që nga ora 04 e mëngjesit për të aplikuar brenda 24 orëve dhe pas një njoftim zyrtar për grantin e dëmshpërblimit, duke rrezikuar dhe infektimin për shkak të turmës së madhe, mësohet si një numër i madh punonjësish të bashkisë kanë qenë përfituesit e parë dhe të favorizuar. A është kjo arsyeja pse nuk u dha asnjë njoftim zyrtar dhe vetëm për një ditë që të shpërndaheshin përpara fushate për punonjësit e bashkisë dhe në administratë turp me këtë tallje ndaj banorëve të Durrës? Largimi i rilindjes më 25 prill është më së i sigurt dhe do të mbani përgjegjësi për çdo vjedhje, abuzim dhe dëm që i keni bërë Durrësit dhe banorëve, shkruan LSI.